mund të qenë i gabuar për faktin se sinqerisht askush nga ne nuk ka prit një reagim kështu paroksizmal të partnerëve tonë. A do të ndodhë brenda këtij mandati të qeverisës? Besoj që po. Madje jam i sigurt që do të ndodhë brenda këtij mandati, sepse është kërkesë juve që bura nga marrëveshjet, s'paku nga dy marrëveshjet në Bruksel, por mbi të gjitha nga vetë qytetarët e dy anëve të asaj ure, dhe është në përputhje me parimet e demokracisë dhe të shteteve një protestë që është mbajtur në veri të urës kundër hapjes, kundër hapjes për qarkullim të veturave? Në veri jetojnë aktualisht rrëth 20.000 banorë. Nga ta 20.000 nuk besoj që kanë dojnë më shumë se 200 veta. Do thotë, kjo raport numrash nga të regonë se si është vullneti për gjithë shumë atje. A mund temi që ndërkombëtarët po e kuptojnë si që duhet situatën në pjesën veriore të vendit? Tani, dilema është se cilë është më keqe. Nuk po e kuptojnë, apo nuk po dojnë me kuptu? A është kuptim nëse paralajmërohet që mund të rrezikohen ushtarët amerikanë nga kjo situatë? A mundet Arsenij Viçi me rreziku ushtarët amerikanë? Ose këto vashat që në ato filikashat sot që fishklonin atë? Kush mund me rreziku? Radoj Qiqi? Unë nuk i besoj asaj. Tani ata mund të kenë informata që unë si kam. Mirë po... Vetëmi e kërsnin që mund tjetë real, dhe ridiko. Mund tjetë taj nga shteti sërbë përkatsesht nga ushtria e Sërbis. Edhe nëse për hapjen e një ure e cila edhe ashtu është funksionale për qarkullim të bicikletave dhe këmsorve, do të shkaktoj një ndërhyrje ushtarake të Sërbis, kër nuk ka shkaktuar një gjithë tjilë, gjithë kë angazhimin në veri. Përderisa fori është në pjesën veriore, sigurisht është absurde një mendemi tilë që forësat e ushtrisë e sërbisë mund të planifikojnë këtë gjithë që ju për thane? Kryesisht pajtohë me ju, dhe do të shreje shumë që ta dëgjoja nga ambasadori Amerikan se si argumentohet e kundër ta. Me që e përmendët, Milan Radovićiç, e pa më dje njoftimin për ngritje të akt akuzës, a e keni i lexu dokumentin dhe qka do të thot këtë cilësim. Nuk e di nëse edhe ju me ndoni njësoj, se po distancovani shpesh prej pjesës tjetër qeveris, a është ma mirë vonë se kur, apo prokuroria e ka marrë kohën që i duhet për ta përpiluar një akt akuzë voluminoze? Lejëm të korrigjoj, nuk po distancovëm, jo, mirë po naturisht që prej përvojave veçanta, gjithave të ndryshëm, mund të vijë deri tek konkluzionet, më heret ose më vonë, nëse dikush ka pas dhe provoja më heret dhe ka dhe atë sensin se si gjykan do shta pak më shpesi sa dikush tjetër, por kur dërmeren veprime ato do t'jenë pra të harmonizuara, ju veç iniciativa individuale të këti ose ati qeveritari. Kështë që jo nuk po distancion, por vetëm po dhenë për kështu opinionet që ndë njerë janë në shta pak më teshme se sa që janë pjekur kushtet. Akta akuzën, tekstin e plot nuk mund da t'alizoj në hëllësi, kam parë